I gjyqtare gjykatës së Elbasanit Zamira Vyshka rrezikon të dënohet me burg. Në konkluzionet përfundimtare të gjykimit, prokuroria kërkoi 4 vjet heqje lirie për Vyshkën, të cilat zbritet në 2 vjet e 6 muaj burg për shkak të gjykimit të shkurtuar. Për avokatin Ilir Pashaju, i akuzuar në këtë çështje, u kërkua dënimi me 2 vjet e 6 muaj burg, i cili ulet në 1 vit e 8 muaj. Ndërkohë 3 vite heqje lirie u kërkua për Taulant Ramallarin, të cilit me gjykim të shkurtuar dënimi ulet në 2 vite. Ndërsa 1 vit e 6 muaj burgu kërkua për Andrea Tiranën, i cili përfiton zbritjen në 1 vit nga gjykimi i shkurtuar. Gjyqtare Zamira Vyshka u arrestua në Korrik të vitit të kaluar me urdhër të SPAK, bashkë me avokatin Ilir Pashaj, pasi akuzohej se e kishte kërkuar 400.000 lekë rishfet për të ulur dënimin në 6 muaj një të dënuari. Për këtë çështje SPAK ka marrë të pandehur 5 persona, ku përveç Vyshkës e Pashajit akuzohen dhe 3 familjarë që do ndërhynin tek gjyqtarja për uljen e dënimit të Xhulio Musait. Kanë qenë përgjimet dhe vëshkimet e SPAK ato që nxorën zbuluar gjyqtaren në Vyshka dhe avokatin Ilir Pashaj. Në përgjime rezulton se Xhulio Musai, akuzuar në vitin 2019 për vjedhje, kërkoi uljen e dënimit me 6 muaj burg. Familjarët afruan shumën 200.000 lekë me negociatorë avokatin Ilir Pashaj, ndërsa gjyqtarja kishte kërkuar 2 fishim, pra 400.000 lekë. Ata ishin të gatshëm të jepnin paratë e kërkuara për të lehtësuar masën e sigurisë ndaj Xhulio Musait, por me dy fishimin e shumës nga gjyqtarja nuk e kishin pranuar. Nga përgjimet ka rezultuar se familjarët e të arrestuarit i kanë thënë avokatit, më mirë ti haj ai 400.000 lekë në burg se sa gjyqtarja. Gjyqtarja Zamira Vyshka më parë ka dhënë disa vendime, me të cilat kalon të lirë disa prej antarëve të fisit Çapja në Elbasan.